Lideri suprem i Iranit Ayatollah Ali Khamenei bëri thirrje për të sulmuar Izraelin, ndërsa në Teheran po zhvillohet funerali liderit Hamasit Ismail Haniyeh, i cili u vra një ditë më parë në Iran, teksa merrte pjesë në ceremoninë e betimit të presidentit të ri. Për sulmin me raketa, Irani fajsoi Izraelin duke e cilësuar akt terrorist. Përmes sekretarit të shtetit Antony Blinken, Shtetet e Bashkuara thanë se nuk ishin as të përfshirë dhe as të informuar, ndërsa shtuan thirrjet për arritjen e një armë pushimi në Gaza. Blinken po ashtu apeloi që situata e tensionuar të mos përshkallëzohet. Këshilli i Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara mbajti një takim urgjent me kërkesë të Iranit për të diskutuar vdekjen e Haniyeh, ku i dërguari i Teheranit Amir Saidi Ravani u kërkoi antarëve të ndërmarrin veprime të menjëhershme për të siguruar llogaridhënie për këtë shkelje të ligjit ndërkombëtar, siç tha ai. Vrasja e shefit të Hamasit ka nxitur frikë se gjendja në rajon do të përshkallëzohet, pasi tensionet kanë qenë vazhdimisht të larta prej kur nisi lufta në Gaza. Ismail Haniyeh u vra në një kohë kur Washingtoni është duke bërë trysni të bindë Hamasin dhe Izraelin që të pajtohen me një armë pushim të përkohshëm dhe për një marrëveshje për lirimin e pengjeve që po mbahen në Gaza. Zyrtarë të lartë nga Shtetet e Bashkuara, Izraeli, Katari dhe Egjipti janë përfshirë në raundet e fundit të bisedimeve për arritjen e një marrëveshjeje. Haniyeh u bë shefi politik i Hamasit në vitin 2017 dhe jetoi në Rripin e Gazës deri në vitin 2019, kur u zhvendos për të jetuar në mërgim në Katar.